Bi 123.000 persona kanë hyrë në Shqipëri me tragete nga portit e tari dursit vetëm që të muajt korik. Të dhënët e autoritetit portual të regojnë se rreth 123.210 pasajer dhe 39.480 automjete kanë në dhëtuar dritë portit më të matë të vendit gjatë muajt që lanë pas. Ate janë kërësisht me grantë që jetojnë në punojnja shkufimve, e shëvera i rikëthe në atë dhe, por edhe shtetas të uaj, bëritja e së cilve reflekton një rritit të konsideruashme të pasajerve, veçanërish gjatë dy jave të fundit të muajt korik. Si pas shifrave zyrtare, tragetet që lidhin portin e durësit me të të bari dhe ankonës, kanë siel drejt vëndit ton bëj 90.965 qytetar, në rrësa 32.222 udhëtar, janë registruar në dalje nga vendu yn drejt italisë fëshinje. Rritje pasyrojt edhe në raport me muajnë qërshor, gjatë të cilit kanë lundruar me tragete rreth 50.000 pasajerë në total, duke të rëguar një rritje të konsideruashme me 73.270 më shumë në Korik. Me qëllim për e këti fluksi, në pikon kufitare kryesore të transportit dhe tarë në vend, tragetet vjojnë lëntrimet e dy fishta, ndërsa ashtuar angazhimi dhe vigilenca e të gjitha autoriteteve operuese.